Autoritetet në Prishtinë thanë se kanë pritur më shumë nga strategjia zgjerimit të Bashkimit Evropian e publikuar një ditë më parë. Ministra e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha tha se me gjithë pritjet e papërmbushura për hapa më konkret ndaj Kosovës, strategjia është pozitive. Për herë të parë, po e përsëris, kemi një gjuhë shumë të qartë, shumë të konkretizuar e cila kërkon marrëveshjen juridike të obligueshme për Republikën e Serbisë dhe Republikën e Kosovës që të normalizojnë marrëdhëniet. Do me thonë një normalizim të plot të marrëdhënieve, gjë që kjo për ne nënkupton njohje reciproke. Zyrtarët e Bashkimit Evropian thanë se strategjia e zgjerimit të trajton Kosovën njëjtë sikurse vende të tjera në rajon me perspektivë të qartë dhe kushte të njëjta të antarësimit. Reformat dhe bisedimet me Serbinë mbetën çështje thelbësore për të armën evropiane të Kosovës. Strategjia e zgjerimit me vendet e Ballkanit Perëndimor përcakton detyrimet kryesore të vendeve të rajonit me përqendrim të veçantë në shtetin ligjor për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve dypalëshe mes tyre, ndërsa nga ana tjetër flet për një angazhim në rritje të vetë Bashkimit Evropian për të mbështetur më shumë këto vende në rrugtimin e tyre. Analistët thonë se kriza me emigrantët riktheu rëndësinë strategjike të rajonit të Ballkanit. Analisti James Kern Lindsay nga Universiteti St. Mary thot se Bashkimi Evropian po kërkon të rivendos fuqinë e tij mes ndikimit në rritje të Moskës dhe të tjerëve. Rusia po imponon shumë vëmendje, respekt, adhurim madje. Dhe unë mendoj se ky është një shqetësim i vërtet. Turqia ka qenë shumë aktive në rajon dhe sigurisht që ne shohim largimin në rritje midis Turqisë dhe Bashkimit Evropian dhe kjo po bëhet shqetësim. Kina ka qenë shumë aktive në rajon, tha ai. Ndikimi rus më së shumti i varet tek shtetet slave në Ballkan, ndërsa ndikimi turk ka shtrirë në mjediset posaçërisht të banuara me musliman, siç janë Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe Bosnia Hercegovina. Publikimi i strategjisë është një nga zhvillimet të rëndësishme për rajonin gjatë këtij viti. Në muajin prill Komisioni Evropian do të publikojë raportin e parafrimit të këtyre vendeve, ndërsa në muajin maj në Sofje pritet të mbahet takimi i lartë i vendeve të Ballkanit Perëndimor. Strategjia e zgjerimit do të diskutohet më pas në qershor në takimin e lartë të Bashkimit Evropian, ndërsa në Korek në Londër do të mbahet takimi i radhës së vendeve të Ballkanit Perëndimor. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.